Ka ardhur qysh para dite në selinë e Komisionit Evropian. Qeveritarja sërbe e ngarkuar me integrimet, Suzana Grubješić, do të përballet këtu me shefat e diplomacive të vendeve antare, në ditën kur në teren, vendi i saj pozotohet se ka përmbushur një obligim ndaj Brukselit. Në fakt, lajmi se në jarinje e mërdare nisi zbatimi marveshës për menagjimin e integruar të kufirit, e gëzoj më së shumë të ndërmjecuesen Catherine Ashton. Dua të pranoj se sa e kënaqur jam, me faktin se si është planifikuar. Dy porta janë hapur në këtë mëngjes, ndërsa dy të tjera do të hapen në fund të vitit. E shefi diplomacisë slovake Miroslav Lajçak e vlerëson lart rezultatin e takimeve ndërmjet kryeministrave Hashim Thaçi e Daçić. Është arritur një përparim i madh, bile do të thosha shumë më i madh se ç'është pritur nga këto takime. Ndërkaq, Gjermania dhe në këtë rast rikujton se Serbia e Kosova janë dy vende të ndara. Unë mendoj se është thellësisht e rëndësishme që të gjithë të kuptojnë se integriteti territorial shikohet nga perspektivat e Bashkimit Evropian. Punimet e Këshillit të Ministrave do të zgjasin 2 ditë dhe tek të martën pritet vendimi nëse Serbisë do të caktohet një datë për fillimin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian.